Ministri i shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Elisa Spiropali është shprehur se çështja e kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës Fredi Beleri, i cili ndodhet i burgosur me akuzën për blerje votash, e ka zënë afillën tek vendimi i Berishës dhe Metës për ta kandiduar. Ai tha se çështja e Belerit i përket drejtësisë dhe nuk duhet të ndikojë në prishjen e marrëdhënieve mes dy vendeve, Shqipërisë dhe Greqisë. Është një çështje që zënë afillën e ka tek vendimi i Berishës dhe Metës për të kandiduar një njerëz, pavarësisht të shkuarës dhe dosjeve të tij, është një gozhë në stradini që do shumë durim për të shkulur. Nuk është çështje mes Greqisë dhe Shqipërisë e minoritetit grek në Shqipëri, që është një komunitet që ka kontribuar njësoj si etnitë e tjera këtu dhe që nuk ka asnjë dallim. Çështja Beleri është çështje e drejtësisë dhe ne presim që të marrë rrugë dhe marrëdhënia mes dy vendeve të mos cënohet nga hijet ose shkuarës dhe nacionalizma të dalboje, thandër të tjera, Spiropali.